Gjatë 11 viteve zyrtar i lartë në qeverinë Rilindja, Zvarraniku Plaren Dreca ka deklaruar pasuritë kur ishte sekretar i përgjithshëm në Ministrinë e Arsimit, në Ministrinë e Brendshme, në Ministrinë e Mjedis Turizmit dhe 4 muaj më parë kur u mandatua deputet. Por përveç milionave ilegale që ka vjedhur nga tenderët, deputeti Plaren Dreca nuk po deklaron për 8 vitesh, një biznes monopol të emëruar Domus Nostra SHPK me aktivitet administrimin e pallateve në Tiranë. Dhe shit blerje të apartamenteve çdo pasurie të palueçme, ku ai ka 49% të kapitalit dhe 51% biznesmeni Yudi Sula. Për shit blerjen e pasurive, deputeti Plaren Dreca vazhdon të luajë rolin e sekserit me ndërtuesit dhe tregtarët e tokave e Trojeve, sipas variantit kap çfarë të kapësh, duke përdorur edhe gruan përmbaruese Suela Dreca për grabitje me dhunë policore e letra false. Ndërsa biznesin e administrimit kolektiv të pallateve, deputeti Plaren Dreca e ka të strukturuar, stabël e të konsoliduar nëpërmjet përdorimit të fuqisë së bashkisë së Tiranës, ku ka qenë antar i Këshillit Bashkiak deri më 15 janar kur u bë deputet i PS. Objekti i deklaruar i biznesit është ky: administrimi i pasurive dhe ofrimi i shërbimeve për administratorët e objekteve të banimit në bashkëpronësi nëpërmjet kontratave të lidhura me ta. Caktimi i administratorëve është bërë me vendim të Bashkisë Tiranë në muajin shkurt 2016, ndërsa kompania Domus Nostra SHPK e deputetit Plaren Dreca është krijuar një muaj më pas, më 6 mars 2016, kohë kur lidhja e kontratave me administratorët e pallateve është bërë me diktat e presion nga drejtoria e përgjithshme bashkiake e administrimit të pallateve në Tiranë. Është qesharake kur e dëgjon, por është vjedhje banditeske. Fakti që me urdhër të palishëm të bashkisë nga një drejtor tip 5D, administratorët e pallateve detyrohen të paguajnë një kuotë financiare mujore, dorazit e Plaren Dreca dhe ortaku i tij Ylli Sula i gazetës Chelsea, për gjoja administrimin e veprimtarisë së administratorëve. Duke përdorur vendimin e Këshillit Bashkiak të Tiranës, deputeti Plaren Dreca ka caktuar një ndërlidhës për çdo 25 administrator pallatesh, që faktikisht është taksidari që mbledh kuotën financiare nga administratorët. Kur sipas vendimit të Këshillit Bashkiak Tiranë, këto duhet të jenë punonjës të bashkisë dhe tarifat duhet arkëtuar në bashki. Por ata arkëtojnë te xhepi i deputetit Plaren Dreca dhe ortaku i tij, ndërsa ata administrator pallatesh që refuzojnë të lidhin kontratë me firmën e tij private Domus Nostra SHPK ose nuk ja japin detyrimin në kohë, u hiqet licenca dhe u vendoset gjop nga policia bashkiake e Tiranës. Aktualisht, deputeti Plaren Dreca administron, dhe me thënë zhvat administratorët 2500 palatave në Tiranë, dhe me fuqinë si antar i Këshillit Bashkiak, si deputet dhe si tellalli bablokut në për televizione, ka nisur lëvizjen për të marrë në kontrol të gjithë palatet e Tiranës. Si pas regjistrit të QKB dhe informacionit të ardhur në pamfletin nga tatimet, kompania monopol Domus Nostra SHPK e deputetit Plaren Dreca nuk ka as ekstrakt dhe as bilance gjatë 8 viteve aktivitet, pa çka se ka zhvatur mijëra euro. Por përveç këtij biznesi, Plaren Dreca në shkelje të ligjit për të cilën bën moral, nuk po deklaron as studimet e universitare të djalit prej 2 vitesh në Kopenhagen të Danimarkës dhe burimin e pagesave të shkollës së jetesës së tij atje.